Agjencia Mbikqyrjes Policore ka nisur hetimet në lidhje me një grup kriminal që ka të bëjë me shpërndarjen e lëndëve narkotike në kryeqytet. NTV mëson se në fokus të hetimeve është një person tashmë i arrestuar me origjinë nga Siria, por që ka edhe shtetësi shqiptare. AMP ka dyshime të forta se ky i fundit ka përfshirë në skemën e shpërndarjes të lëndëve narkotike dhe efektiv të policisë. Burime bëjnë me dije se në hetim është përfshirë një efektiv i policisë, i cili aktualisht është në sektorin e antidrogës në Shkodër. Më përpara ka shërbyrë në të njëjtin sektor në Tiranë. Efektivi, emrit të cilit nuk është bërë publik për shkak të hetimeve, i ka dhënë automjetin e tij privat shtetasit sirian. AMP dyshon se automjeti është përdorur për transport të lëndës narkotike me qëllim shmangjen e kontrolleve policore.